Byroja për furnizime publike të mërkurën duhet të shqyrtoj ankesat e transportuesve në qytetin e Tetovës dhe pas kësaj më së voni deri të premten duhet të japë përgjigje nëse mbështet vazhdimin e kontratas aktuale me shumën që ka ofruar komuna. Komuna mos gjidhjen e problemit e arsyeton me shumën e lartë që kanë ofruar transportuesit dhe mungesën e fondeve për lidhjen e kontratës. Ne jemi në pritje që këtyre ditve, që edhe Komisioni Shtetëror për Ankimim të Furnizimeve Publike ta shqyrtojë këtë ankesë të kompanive të cilat janë ankuar në vendimin e shkollave dhe pas sjelljes së ankesës që besojmë sot apo në fillimin e javës që vjen do të merret epilogu i kësaj ankese, do të kemi mundësi që kontratat të cilat u janë ofruar kompanive transportuese të nënshkruan dhe transporti i zonzve të vazhdojë pa pengesë. Gjithnjë e them që drejtorët e shkollave në këtë drejtim janë duke vepruar në suaza të ligjeve të cilat janë në dispozicion për furnizimet publike dhe nuk kanë mundësi as pak të bëjnë kontratat për mjetet të cilat nuk i posedojnë në buxhet shkollat dhe në këtë suaza është bërë edhe përzgjedhja e shkollës fillore në suazat të mjeteve të cilat janë të përcaktuara si dotacion për arsim të mesëm për transport të nxënësve dhe të cilat janë të miratuar nga këshillat e shkollave dhe të votuara nga këshilltarët komunal të komunës së Tetovës. Prindërit e nxënësve të malësisë së Sharit kanë protestuar sot në komunën e Tetovës duke kërkuar zgjidhje për problemin e transportit të nxënësve. Ata të revoltuar kanë theksuar se fëmijët e tyre kanë humbur 2 javë nga procesi arsimor për shkak të mungesës së transportit. Ndërkohë që paralajmërojnë se nëse ky problem nuk zgjidhet brenda javës, ata do të radikalizojnë protestën dhe nuk do të lejojnë asnjë nxënës të malësisë së Tetovës që të shkojë në shkollë. Ne kërkojmë për transportin e nxënësve të na mundsojnë atë që duhet, që kemi pas. Se atë që kemi pas në e kënjek, në krasën me fshatrat e rrethit të Tetovës të ku janë ku paguin 60 denar për person për një nxënës, kurse të ne kushton 300 denar udhëtimi i nxënësve. Ne nuk i kemi kushtet të vëmendësojmë nxënësve ato ati që janë të bo. Po, sot ishim i para komunës ati, nuk në priti as kush, lipëm njerëzit, ati të në informojë dikush, as kush nuk në doli për para të në pretë për të në informojë për situatën se çka ndodh. Ajo ofert neve nuk në intereson se ajo nuk është në krasio, nuk krasohet fshati jonë me fshatrat këtu në rreth thash ku jemi ne atje ku jetojmë se e kanë një çmim shumë më të lartë edhe atë punë do ta zgjidhë komuna dhe nuk do të zgjidhet te banorët. Ne nuk e presim ato ta zgjidhim ne. Po ne mundohemi dikush ta paguajë, dikush nuk i ka kushte tash të arrijë ta paguajë dhe disa fëmijë janë tënë edhe në shtëpi që nuk mund të arrijnë mësimin atje ku duhet. Edhe na kanë mbetë fëmijët 3 javë për mbas asaj, ku si duhet ta mbrija ai nxënës atë mësimin ku është aty, ku do të jese. Nëse nuk zgjidhet ky problemi këtu ndërmjet komunës, ne do të protestojmë masivisht, do të mundohemi të arrijmë atë që na duhet, që na takon si njerëz, si prind për fëmijët tanë. Ndryshe që nga fillimi i vitit të ri shkollor, nxënësit e shkollave të mesme të Tetovës që udhëtojnë nga komunat rurale vetë paguajnë transportin.